Kryeministri Rama propozon ndryshime në ligjin për ndërtimet që parashikojnë prishjen e objekteve që shkelin lejen e ndërtimit dhe procedim penal të ndërtuesve. Ai thotë se ndryshimet japin fund kaosit me ndërtimet në vend. Kryetari i Partisë Demokratike akuzon qeverinë se ka lënë në mëshirë të fatit qytetarët dhe bizneset e prekur nga tërmeti i 26 nëntorit. Basha thotë se të dëmtuarit po paguajnë faturën e dështimit dhe të propagandës së kryeministrit. Shtëriet në Shkodër operacioni i policisë për zbardhjen e rrëmbimit dhe vrasjes së Jan Prengës. Renea kryen disa kontrolle në qytetin verior, ndërsa policia vijon kërkimet për trupin e viktimës dhe për personat e shpallur në kërkim. Drejtori i Zyrës së Përmbarimit Kombëtar Shtetëror Piro Luta i fyen gazetarin e emisionit investigativ Stop. Ai e sulmon verbalisht gazetarin vetëm për shkak se po kërkonte të hidhte dritë mbi veprimet e dyshimta të një vartëseje të tij në Lushnjë. Një anije turistike me 7.000 persona bllokohet nga autoritetet italiane në portin e Civitavecchias për shkak të dyshimeve se në bord ndodhen 2 shtetas kinesë të prekur nga koronavirusi. Numri i viktimave dhe të prekurve vijon të rritet. Vedat Muriqi kërkohet nga Manchester United. Anglezët janë gati të ofrojnë 20 milion euro për kartonin e sulmuesit kombëtarës Kosovës, por ekipi turk i Fenerbahçes kërkon më shumë për ta lënë atë të lirë. Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes. Këto janë lajmet e orës 15:30. Do të njihemi bashkë me zhvillimet më kryesore të deri tanishme. Kryeministri Edi Rama ka propozuar në parlament disa ndryshime në ligjin për ndërtimet. Ai thotë se ndërtimet që shkelin lejen do të prishen, ndërsa ndërtuesit do të procedohen penalisht. Veç amendimeve që ju bën në parlament, ligjit për kontrollin dhe disiplinimin e punimeve të ndërtimit, Kryeministri Rama propozon ndryshime në kodin penal që të prekin të gjithë zinxhirin e sipërmarrësve, arkitektëve dhe zbatuesve që shkelin lejet e ndërtimit. Nuk mund të funksionojë dot. Jashtë përgjegjësisë penale ky sistem, le të çohen gjithë ndërtuesit e Shqipërisë bëhen bashkë, edhe le të armiqësohen me ne dhe të bëjnë çfarë duan. Nuk kanë për të pasur më asnjë fleksibilitet dhe nuk duhet të kenë më asnjë fleksibilitet dhe nuk do kenë. Ndryshime ligjore, Rama thosë se duhet parashikohen dhe për prishjen e atyre ndërtimeve që dalin jashtë lejes. Dhe në rast se ne nuk e vendosim mirë, kur leja e ndërtimit shkelet, shëmbet ose sekuestrohet, nuk mund ta gëzojë ai që e ka ndërtuar. Pastaj sanksionet për ndërtimet individuale pa leje. Rama bën përgjegjës paraardhësit pa i ndarë në të majtë dhe të djathtë, që nuk i vun fre me ligj siç propozonte ai kur ishte kryebashkiak abuzimeve, por dhe sistemit të drejtësisë, që ka pranuar rishfetet duke gjynëzuar shtetin dhe favorizuar ndërtuesit që shkelin ligjin. Për kryeministrin, kostot e mëdha që mori vendi, si në njerëz ashtu edhe në infrastrukturë nga tërmeti 26 nëntorit, kishin arsye të vetme shkeljen e lejeve të ndërtimit. Janë shëmbur dhe kanë sjell viktima godina që në lejen e ndërtimit janë 3 kate dhe në realitet vajtën 8 kate. Por deklaratat e kryeministrit janë vlerësuar nga Rudina Hajdari si heqje e përgjegjësisë personale, edhe pse drejtoi Bashkinë e Tiranës për 11 vite, çka solli replikat forta mes të dyve. Kush e ka fajin që e betonizoi Tiranën? Kush e betonizoi Durrësin? Kush e mbështeti ta ngjyrdakon? Ç'lidhje kanë këtu gjithë këto sallata fjalësh që gatuan në foltorën e parlamentit? Ke idenë që është betoni? Është gur artificial. Ke parti qytete në botën ku udhton të ndërtuar me kasht apo me qereste? Partia Demokratike ka reaguar pas deklaratave të kryeministrit Edi Rama. Ish deputetja Oriola Pampuri ka denoncuar një shtesë pa leje në Tiranë që sipas saj po bëhet nga miq të kryeministrit. Erion Veliaj është ai i cili ka dhënë lejen e ndërtimit të kësaj shtese mbi këtë pallat. Dhe Edi Rama sot nga foltorja e parlamentit deklaroi që do ketë ndëshkim për të gjitha ata ndërtues që japin leje për shtesat e pallateve. Le ta nis nga kjo shtesë që është dhënë këtu. Ish deputetit mikut të tij,
Edi Rama le ta nisë ndëshkimin nga Sadria Bazi, le ta nisë ndëshkimin nga Tom Doshi, le ta nisë ndëshkimin nga Jurgis Qyrbja, pra le ta nisë ndëshkimin nga miqt, nga ish deputetët, nga deputetët e tij dhe nga oligarkët me të cilët ndan parat nga mëngjesi deri në darkë. Gjatë një takimi me banor dhe biznesmen të Durrësit të dëmtuar nga tërmeti i 26 nëntorit, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka akuzuar kryeministrin se i ka lënë ata në mëshirë të fatit. Sipas Bashës, kryeministri po bën show, por nuk u ka dhënë ende bonusin e qerave për të prekurit. Nga zona e Shkozetit në Durrës, kreu i opozitës Lulzim Basha akuzoi kryeministrin Rama se ka dështuar në menaxhimin e situatës së pas tërmetit të 26 nëntorit. Kalon 2 muaj dhe s'ka asnjë dyshim. S'kemi asnjë vlerësim të dëmeve, s'kemi asnjë njeri që të ketë marrë faturën thotë kaq është dëmi shtëpisë tënde. Kemi vetëm llafe, vetëm propagandë. Sipas tij, Rama ka braktisur banorët të cilët ju ankuan se 2 muaj pas fatkeqësisë natyrore. Jo vetëm që nuk kanë marrë bonusin e qeras, por janë të detyruar të paguajnë edhe faturat e energjisë elektrike për shtëpitë e braktisura. 2 muaj pa banuar, shikojeni çfarë gjendje që është, faturat i sjellin. Ky është shteti që ka ndërtuar Edi Rama. Mbaroi show televiziv 1 muaj nga mëngjesi deri në darkë në ekrane dhe tani ju kanë lënë mëshirë të fatit. E dele lyp para në Europë, nuk jep njëri para nëse ti nuk fut dorën në xhepin tënd. Mos prisin në mrekulli me konferencën e donatorëve. Sa do të shëtis si rruar qetur del, po faturën e paguani ju. Zgjidhjen Lulzim Basha vazhdon të shohte kanullimi 150 milion eurove të parashikuara për koncesionin në buxhetin e këtij viti, edhe pse kryeministri e ka refuzuar këtë ide. Ke paratit, ke 150 milion dollar të oligarkëve. Hiqja oligarkëve jepja njerëzve. Ndërsa në një tjetër takim që pati me përfaqësues të biznesit në Durrës, kryeministri ftoi të marrë në konsiderat paketën e propozuar nga opozita, që lehtëson nga taksat dhe disa detyrime si përmarrjen e prekur nga tërmeti. Kanë filluar efektet e para të asaj që e kam quajtur dimri ekonomik. Do thonë që afro 25% më shumë është rrit falimentimi i biznesit të vogël. Edhe në Sukt, ku pa nga afër gjendjen e familjeve të prekura nga tërmeti, kryedemokrati akuzoi qeverinë se ka lënë në arrest qytetarët. Kjo është një situatë kriminale dhe ne nuk e pranojmë. Ndërkohë ka nisur edhe në Tiranë vetë deklarimi i qytetarëve për dëmet e pësuara nga tërmeti i 26 nëntorit. Vetë deklarimi bëhet pranë njësive bashkiake ku qytetarët ndihmohen po ashtu edhe nga specialistët. Prej 29 janarit ka nisur vetë deklarimi i dëmeve nga banorët që janë prekur nga tërmeti i 2 muajve më parë. Në mënyrë pagese që ju doni, nëpërmjet postës apo me një numër llogari bankare. Përmes platformës online të rindërtimit, banorët deklarojnë të dhënat për pasojat që ka shkaktuar tërmeti në banesat e tyre për të marrë më pas dëm shpërblim. Por i vlerësimin e dëmeve që kemi në banesë brenda. Ishin dëmet konsiderueshme në banesë? Po. Në njësi numër 4 në Tiranë, qytetarët asistohen nga specialistët për plotësimin e formularit. Qytetarët janë drejtuar pranë njësisë vetëm me një dokument shtëpie dhe një kartë identiteti. Personi që duhet paraqitet në njësi është vetë personi i dëmtuar, i cili ka emrin në dokumentin e pronësisë. Qytetari nuk ka nevojë që të vijë me konstatime. Ne kemi një sistem online të cilit i kemi të hedhur të gjitha konstatimet dhe i shohim. Pas një muaj pritet që të mbyllet faza e parë e deklarimit të dëmeve për të vijuar me vlerësimin dhe artimin e listës së përfitimeve. Po ashtu ndërtimi i banesave individuale pritet të nisë më 10 mars, ndërsa dëm shpërblim do të marrë çdo i dëmtuar sipas masës së dëmit të shkaktuar. Në forumin ekonomik të Tiranës, kryeministri Edi Rama tha se paketa anti-KÇK do të ndajë biznesin e ndershëm nga ai që është ngritur me paratë e krimit. Digitalizimi i shërbimeve, programi i fiskalizimit, por dhe ligji i njohur si anti-KÇK, për kryeministrin Edi Rama janë masa që do të rrisin klimën e të bërit biznes. Në forumin ekonomik të Tiranës, Rama tha se përmes këtij ligji do të jepet një mesazh i qartë si biznesit lishëm, ashtu dhe atij kriminal. Do të bisedojmë dhe do të arrijmë marrëveshje për një sulm jashtëzakonisht të madh kundër krimit organizuar, duke i kërkuar çdo personi të dënuar dhe të akuzuar për krim të organizuar deri tani të provojë që asetet që ai ose ajo ka vinë nga biznese legjitime, ndryshe të gjitha asetet do të konfiskohen dhe do të merren. Tek biznesi i ligjshëm duam të çojmë mesazhin që kemi shumë për të bërë dhe për të përmirësuar mjedisin e të bërit biznes. Dhe biznesit pa ligjshëm, duam t'i themi thjesht që ky nuk është vendi i tyre dhe do të duhet të kalojnë më shumë e më shumë vështirësi për të mbijetuar në këtë vend. Ka ardhur koha që t'i shkojmë pas tyre seriozisht dhe të bëjmë të sigurt që të gjitha këtyre gjërave negative që kanë bërë duke penetruar, infiltruar në shoqëri, në biznes, duke hyrë në administratë, duke hyrë në politik, u ka ardhur fundi. Kryeministri ju kërkoi organizatorëve të këtij forumi që ta kthejnë në një mekanizëm për të rritur bashkëpunimin real ekonomik në rajon.
Pa u ndalur në shifra konkrete, Rama tha se në gjithë treguesit makroekonomik vendi ka njohur një rritje pozitive, por në mënyrë të veçantë, thot ai, është rritur punësimi dhe investimet e huaja. Ambasadoria amerikane Yuri Kim ka zhvilluar një takim para ditën e sotme në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Takimi ka zgjatur më shumë se një orë, ndërsa përveç kreut të SPAK Arben Kraja, të pranishëm kanë qenë edhe prokurorët e tjerë të SPAK-ut. Mësohet se ambasadoria ka shprehur mbështetje për këtë institucion të sapo formuar, ndërsa ka kërkuar rezultate nga puna e tyre. Një ditë më parë, diplomati amerikane u takua me kryeprokurorin Olsian Çela, të cilit i ofroi ndihmën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për zbatimin e reformës në drejtësi. Majoranca ka vendosur të shtyjë shqyrtimin e dekretit të presidentit Meta që riktheu në parlament ligjin për mediat audiovizive, pjesë e paketës antishpifje. Ndryshe nga ajo që u miratuar në komisione, kreu i deputetëve socialist Taulant Balla tha se në seancën e sotme plenare për këtë ligj do të pritet opinioni i Komisionit Venecias, i cili do ta diskutojë me procedurë të përshpejtuar në datat 20 dhe 21 mars. Ndërsa ligji tjetër, ai për komunikimet elektronike, gjithashtu pjesë e paketës antishpifje, do të hidhet në votim në fund të seancës së sotme. Ky vendim i majorancës u përshëndet edhe nga presidenti Meta, që e quajti hap shumë pozitiv me qëllim reflektimin për çështjet e ngritura. Ka reaguar edhe Partia Demokratike me anë të ish deputetes Albana Vokshi, e cila e konsideroi një fitore të fjalës së lirë. Një reagim e bëri edhe ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, që inkurajoi autoritetet të adresojnë shqetësimet e organizatave të mediave dhe komunitetit ndërkombëtar. Forcat speciale Renea e kanë shtrirë deri në Shkodër kërkimet e tyre për personat e përfshirë në rrëmbimin dhe vrasjen e Jan Prengës. Sipas policisë, gjatë kontrolleve janë gjetur prova që do të ndihmojnë hetuesit në zbardhjen e plotë të kësaj ngjarje. Operacionet e policisë për arrestimin e personave që dyshohet se urdhëruan, rrëmbyen dhe vranë Jan Prengën janë zhvendosur nga Shijaku në Shkodër. Forcat speciale Renea kanë ushtruar kontrolle në orët e para të mëngjesit të së njëjtës në disa banesa, objekte të braktisura dhe magazina, por pa mundur të arrestojnë ndonjë person. Sipas policisë janë gjetur dhe sekuestruar prova që do të çojnë në zbardhjen e rrëmbimit të 49 vjeçarit që ndodhi mesditën e 17 janarit në Kamës. Prokuroria ka kërkuar policisë arrestimin e 10 personave, ku 5 janë vënë në pranga dhe 5 të tjerë janë shpallur në kërkim. Gjithashtu, Prokuroria e Tiranës ju ka kërkuar autoriteteve britanike të marrin në pyetje vëllain e Jan Prengës, Astrid Prengën, që qëndroni ndaluar në Angli. Hetuesit kërkojnë që përmes dëshmisë së Astrid Prengës të zbulojnë se kush janë grupet kriminale që urdhëruan pengmarrjen dhe më pas vrasjen e vëllait të tij. Nga ana tjetër, policia po kërkon për të gjetur trupin e Prengës në fshatin Pjez, që ndodhet shumë pranë resortit Golden, ku mbajt peng pas rrëmbimit. Kjo për shkak se furgoni që dyshohet se transportoi trupin e viktimës nga ambientet e resortit është pranë për herë të fundit në këtë zonë. Të arrestuarit që do dalin të premten përballë gjykatës kanë mohuar akuzat dhe nuk kanë bashkëpunuar me hetuesit. Sipas policisë, rrëmbimi i 49 vjeçarit ka ardhur si pasojë një përplasjeje që një nga vëllezërit e viktimës ka pasur me organizatorët dhe rrëmbyesit pas konflikteve kriminale në Britaninë e Madhe. Pas një ndjekje në det që ka zgjatur për 16 orë, policia e Vlorës ka ndaluar një gomone të dyshimt të nisur nga Korfuzi. Gjithçka nisi pas sinjalizimit të avionit të Frontex për 2 mjete lundruese, por njëri prej tyre u rikthye në ujërat greke. Operacioni ndjekjes nisi pasditën e të mërkurës, ndërsa mëngjesin e sotëm pranë vendit quajtur plazhi i vjetër në Vlorë u gjet i braktisur mjeti tjetër lundrues. Ai është me 3 motor dhe nga kontrolli brenda tij nuk kishte sende të jashtëligjshme. Policia thot se ekuipazhi mundi të largohet për shkak të errësirës, por edhe kushteve të motit. Policia ndërkohë vazhdon hetimet. Drejtori i Zyrës për mbarimit kombëtar shtetëror Piro Lutaj ka fyer gazetarin e emisionit investigativ Stop. Ai e ka sulmuar verbalisht gazetarin vetëm për shkak se po kërkonte të hidhte dritë mbi veprimet e dyshimta të një vartëseje të tij në Lushnjë.
Kjo është përgjigja që merr gazetari i emisionit investigativ Stop nga drejtori i zyrës së përmbarimit kombëtar shtetëror Pirro Lutaj, kur i kërkohet të reagojë për të hedhur dritë mbi disa veprime të dyshimta të një prej vartëseve të tij, përmbaruese së lushnjës Luiza Gjergjova. Emisioni investigativ Stop ka denoncuar prej disa ditësh se si përmbaruesja Luiza Gjergjova ka ekzekutuar një vendim të gjykatës së Lushnjës për një pronë që duhet ndarë mes dy vëllezërve pa praninë e ekspertes së kadastrës Liza Bala. Nuk ishte ekspertja, ishte vetëm përmbaruesja. Erdhën më thanë që hajde firmos për Cezar Balin, unë nuk e firmos, sepse nuk jam dakord me këtë ndarje që bëjnë. Ju keni qenë e smur në bazë të informacioneve që kam dhe nuk keni qenë e mundur që të ishit ditën e ekzekutimit. Kam qenë smur. I vënë në dieni për këtë rast, fillimisht drejtori i përmbarimit Pirro Lutaj i ofroi gazetarit e emisionit Stop Genci Angjelarit bashkëpunim, por kur u ballafaqua me rastin, reagoi duke e fyer atë. Nimerove këta përmbarues. Çfarë bën mirësia? Mirë, si keni qenë ju? Do të duhet të ulemi që të ndërtojmë një strategji ose mua më interesojnë gjërat që ti që ti korrigjojmë, nuk është puna për të përskuar. Ashtu si Lutaj edhe vartësja e tij Gjergjova pati një reagim agresiv ndaj gazetarit duke e shtyrë dhe duke i marrë mikrofonin e punës. Të lutem. Shko ke jurist atje. Po. Apo i ke fiksim që i merr gjërat e tjerëve pa lek. Ëzoj? Emisioni investigativ Stopi është drejtuar me shkrim ministres së drejtësisë për të reaguar si për rastin, po ashtu edhe për sjelljen e drejtuesve të administratës dhe nënpunësve të saj. Kur tjetë dikush tjetër atë koltuk, nuk e meritoni, sinqerisht. Inspektoriati i mbikëqyrjes së tregut nuk do të lejojë funksionimin e ashensorëve jashtë standardeve të sigurisë. Dëmet për riparimin duhet i paguajnë banorët e pallatit, ndërsa në rastin e ndërtimeve të reja deri në 5 vjet riparimin e bën ndërtuesi. Brenda vitit të gjitha ashensorët që janë të instaluar në pallate duhet të ushtrohen kontrollit të sigurisë dhe të marrin certifikim pranë inspektoriatit të mbikëqyrjes së tregut. Sipas të dhënave të këtij inspektoriati, shumica e ashensorëve të vjetër janë jashtë standardeve të sigurisë, çka kërcënon për ditëjetën e banorëve. Duhet jemi shumë të qartë për këtë pjesë, nuk besoj se ka dyshime në këtë gjë që ashensori është ashensor, siç makina lëviz horizontalisht dhe kolaudohet çdo vit. Ashensori lëviz 40 kat, 30 kat dhe nuk kolaudohet asnjëherë, nuk dihet se çfarë bëhet me to. Përgjegjësia për mirëmbajtjen e ashensorëve u takon administratorëve, të cilët nëse lejojnë të jetë në punë një ashensor jashtë standardeve, janë në shkelje të ligjit dhe rrjedhimisht do të kenë përgjegjësi penale në rast aksidente. Sipas inspektoriatit të tregut, përgjegjësia për riparimin e ashensorëve të vjetër deri në 5 vjet do të jetë ndërtuesve dhe mbi 5 vjet të banorëve. Në bashkëpunim me bashkitë, meqense bashkitë janë pjesë e mëkatit të kësaj mungese certifikimi, të mundsohet një pjesë të financimit ku mund kërkohen patjetër investime. Duke nisur nga ky vit, asnjë prej ndërtuesve nuk mund të marrë dot lejen e shfrytëzimit, pa projektuar si duhet zonën ku do ndërtohet ashensore dhe pa përmbushur standardet e sigurisë. Sipas të dhënave të inspektoriatit, aktualisht shumë ashensorë në kryeqytet dhe në Durrës janë jashtë funksionit pas tërmetit të 26 nëntorit, pasi ndërtimi i tyre është bërë me tulla dhe jo me beton arme. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për politikën e jashtme Josep Borrell mbriti sot në Prishtinë, ku në fokus të takimeve të tij është vazhdimi i dialogut mes Prishtinës dhe Beogradit. Ai u shpreh se Bashkimi Evropian është gati që të punojë së bashku me amerikanët për arritjen e një marrëveshje përfundimtare Kosovë-Serbi.
ishte kundërshtari pavarësisë së Kosovës. Kryet diplomati BE-s spanjolli Josep Borrelli erdhi në vizitë në Kosovë për të qartësuar pozicionin e Bashkimit Evropian karshi dialogut Kosovë-Serbi. Tha se bashkë me amerikanët do të punojnë për të mundësuar arritjen e marrëveshjes finale Prishtinë-Beograd. Amerikanët kanë shumë plane për çdo gjë. Është tjetër gjë të kesh plan dhe tjetër gjë të angazhohesh që të kesh sukses. Ne kemi qenë të angazhuar dhe kemi shpenzuar 1 miliard në Kosovë, por unë nuk bëj garë me amerikanët. Ne do të punojmë bashkarisht dhe nuk do të ketë dallime mes nesh në zgjidhjen e problemeve. Nuk jemi këtu për t'ia hedhur fajin njëri tjetrit. Ndërsa kur u pyet për 5 vendet e BE-s të cilat ende nuk i ka njohur shtetin e Kosovës, ai tha se nuk është detyrë e tij që të bindë ato për ta njohur Kosovën. Ndërsa presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka thënë se uniteti i Bashkimit Evropian dhe koordinimi i ngushtë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është çelësi e arritjes së marrëveshjes përfundimtare Kosovë-Serbi. Para që duhet jetë jetike është ajo që Bashkimi Evropian duhet jetë unik në raport në dialogu Kosovë-Serbi. Por që të ndohë suksesi real, duhet të ndohë koordinimi pilot mes Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Thaçi ka kritikuar rash për BE-n duke thënë se ka bërë gabim strategjik me mos liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës, por Borrelli tha se nuk mund të premtoj se kur do të ndodhë ajo. Ai ka takuar edhe përfaqësuesit e partive politike, ndërsa PDK-ja ka refuzuar të marrë pjesë në këtë takim. Takimi sot është i pakuptim në kushtet e mos eksistencës së qeverisë dhe institucioneve të reja. Borrelli në kuadër të vizitës së tij në Kosovë po qëndron edhe në Obiliq dhe Prizren. Ai nesër pritet të vizitojë Beogradin. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan Prishtinë. Do të kalojmë në Maqedoninë e Veriut, atje ku kryeparlamentari Talat Xhaferi ka ftuar homologët nga Shqipëria, vendet e rajonit, por edhe nga shtetet anëtare të NATO-s në ceremoninë që do të zhvillohet në parlamentin e këtij vendi për ratifikimin e protokollit të Aleancës Veriatlantike. Por ky protokoll do të nështrohet procedurave të zgjatura në pritje të ratifikimit edhe nga Spanja. Ceremonia është planifikuar lista e të ftuarve gjithashtu, por mbetet e pasigur dinamika me cilën Spanja, pas zgjedhjeve dhe negociatave të gjata për formimin e qeverisë, do t'i formoj komisionet parlamentare, ndërsa deputetët do të fillojnë me punë në Parlamentin e Madridit. Për këtë arsye, Kuvendi i Maqedonisë së Veriut është i detyruar që një ditë para shpërndarjes më 12 shkurt për shkak të zgjedhjeve në prill, të miratoj ligj për ratifikimin e protokollit, që do të jetë me veprim të prolonguar derisa të përfundojë ratifikimin në Spanjë. Të ftuar do t'jenë kryetarët e parlamenteve të vendeve anëtare të NATO-s nga Ballkani. Të pakta janë gjasa që deri atëherë të tejkalohen dallimet politike në mes pushtetit dhe opozitës dhe të miratohet ligji për mbrojtje. Xhaferi thekson se ligji nuk është kusht, por është mirë të miratohet. Nuk është e nevojshme vetes me i zbulu para kushte për antarësim për një proces i cili është në përfundim në mbyllje. Po, është e dëshirueshme, e parapëlqyeshme që të miratohet ligji. Opozitarja VMRO DPMN e kundërshton ndryshimin e emrit të armatës së Maqedonisë së Veriut i përfshirë në ligjin për mbrojtje. Ministrja e mbrojtjes Radmila Sheqerinska thekson se kjo është negative për reputacionin e vendit që është para dyerve të aleancës. Do të kalojmë në Itali, atje ku autoritetet vendase po mbajnë të bllokuar një anije turistike me rreth 7.000 persona në bord pas dyshimeve se aty mund të jetë përhapur koronavirusi. Autoritetet në fakt po ekzaminojnë një çift nga Kina, të cilët shfaqen shenja të ngjashme me virusin. Dyshimet si bartës të koronavirusit për 2 turist kinez kanë bërë që autoritetet italiane të bllokojnë daljen e 6.000 turistëve dhe 1.000 pjesëtarëve të bordit që udhtojnë me anijen turistike Costa Smeralda. Anija e madhe është ankoruar në portin e Civitavecchias, një qytet 56 km në veri të Romës. Një 54 vjeçare nga Macau njoftoi pjesëtarët e bordit anijes për temperaturë të lartë gjatë natës së të mërkurës. Autoritetet e dërguan atë dhe bashkëshortin në spitalet e Romës për ekzaminimet hollësishme, teksa deri në daljen e përgjigjeve, asnjë nga turistët nuk do të lejohet të dalë nga kjo anije. E teksa ekipe shkencëtarësh në të gjithë globin janë në luftë me kohën për të gjetur ilaçin, koronavirusi i rrezikshëm vijon të përhapet me ritme të shpejta. Numri të vdekurve në Kinë ka arritur në 170, ndërsa rreth 8.000 është numri i prekurve. Autoritetet kineze konfirmuan se tashmë koronavirusi
është përhapur në çdo cep të vendit. Në Tibet, rajoni i fundit që kishte mbetur jashtë hartës së përhapjes, u konfirmua edhe rasti i parë i personave të prekur nga koronavirusi. Në total janë 16 vendet e botës deri më tani me raste të prekurisht, teksa në Gjermani dhe Japoni janë shënuar raste të përhapjes së sëmundjes nga kontakti me persona të ardhur nga Kina dhe jo për shkak të udhëtimeve në Wuhan, ku është vatra e virusit. Është pritur me reagime të ndryshme vendimi i Parlamentit Evropian për shkëputjen përfundimtare të Britanisë së Madhe nga Unioni. Nuk e fshen kënaqësinë mbështetësit e Brexitit, ndërsa presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen tha se diskutimet do të vazhdojnë për marrëdhëniet ekonomike në të ardhmen. Parlamenti Evropian miratoi marrëveshjen për shkëputjen e Britanisë së Madhe nga Bashkimi Evropian. Marrëveshja u mbështet me një shumicë prej 621 deputetësh që rrallë ka ndodhur të jetë arritur ndonjëherë. Vetëm 49 votuan kundër dhe 13 të tjerë abstenuan. E premtja e 31 janarit është dita e fundit e Britanisë së Madhe si anëtare e Bashkimit Evropian. Më pas nis një periudhë 11 mujore gjatë së cilës Brukseli dhe Londra do të diskutojnë për të përcaktuar marrëdhënien e tyre të ardhshme. Por shqyrtojmë mundësinë e një marrëveshjeje për tregtinë e lirë me tarifa zero, do të jetë një marrëveshje unike. Në shfaqjen e tyre të fundit në sallën e Parlamentit Evropian, ultrakonservatori Nigel Farage dhe deputet të tjerë britanik valvitën flamujt e vendit të tyre në shenjë lamtumire. E di që do t'ju mungojmë, e di që do ta ndaloni flamurin ton këtu, por ne po ju themi mirupafshim në të ardhmen për të bashkëpunuar me ju si sovran. Ndërsa një tjetër deputete britanike, Molly Scott Cato, nga radhët e grupit parlamentar të gjelbërve, shpërtheu në lot, teksa tha se shpresonte sërish tek rikthimi i Britanisë së Madhe në BE, në të mirë të brezit të ri. Është mbajtur premiera e filmit I Love Tropoja të Ermal Mamaqit. Risi ka qenë shfaqja e këtij filmi për herë të parë në sallën e Pallatit Kongreseve. Një premier ndryshe nga çfarë jemi mësuar të shohim duke respektuar traditat e duke thyer zakonet. Ermal Mamaqi zgjodhi të kthente Pallatin e Kongreseve në një kinema të vërtet për të prezantuar filmin e tij më të ri I Love Tropoja. Pas suksesit të dy gisht mjalt, përvoja dhe eksperienca tashmë në prodhimin e një filmi, për Ermalin ka më shumë sfida. Ne vim nga një histori suksesi dhe prishmëria e njerëzve tashmë rritet, me prishmërit rritet dhe përgjegjësia, pasi njerëzit presin gjithmonë më shumë. Bashk protagoniste, Ermali ka zgjedhur aktoren tropojane Ariola Demiri. Për mua do të thotë shumë, gjithashtu edhe për gjithë artistët. Për herë të parë në historinë e kinematografisë shqiptare bëhet një eveniment madhështor dhe artistat priten ashtu siç e meritojnë, duke i shtuar të gjithë ndriçimin e merituar, suksesin këtij filmi. Filmi trajton historinë e një djali me ambicie të mëdha për jetën, i cili shpreson që së shpejti të vendoset në pozicionin që meriton në kompaninë ku ai punon, por e gjen veten aty ku nuk e kishte menduar kurrë, në qytetin verior të Tropojës. Me emrave të tjerë të njohur si Mariana Kondi, Bruno Shllaku, Julian Deda apo edhe Enca Haxhia, zbulimi i pjesëmarrjes së kryeministrit Edi Rama në I Love Tropoja duket se do të ishte vetëm një nga elementët që do të bënte të shiteshin menjëherë 15.000 bileta. I Love Tropoja do të shfaqet për 2 javë me radhë 6 herë në ditë në ekranin e vendosur në sallin e Pallatit të Kongreseve. I Love Tropoja. I Love Tropoja. Gjallë avtek. Dhe së fundit do të flasim për një teleskop në Hawaii që ka arritur të xhirojë për të parën herë në histori pamjet më të detajuara të diellit. I shohim. Këto janë imazhet më të detajuara në histori që njerëzimi ka mundur të shohë nga sipërfaqja e diellit. Xhirimet janë kryer me teleskopin Daniel K. Inouye, që ndodhet në Hawaii. Sipërfaqja e xhiruar nga ky teleskop arrin në 1.3 miliard kilometër katror. Brenda kësaj sipërfaqe teleskopi ka xhiruar detaje të strukturave që kanë forma të ngjashme me qelizat. Sipërfaqja e njërës prej tyre është sa territori i Francës apo Teksasit në Shtetet e Bashkuara. Në përbërje të tyre ka gaz dhe plazmë të temperaturave të larta deri 6000 gradë Celsius. Teleskopin Daniel K. Inouye
që mundsoi këto xhirime e financojnë agjencitë e lidhura me qeverinë amerikane. Dhe ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion Lajmesh. Bashkë miropafshim.